deputet në parlamentin në Stockholm. Tani me Kosovën të kara shumë përse i takon angazhimet Kosovës në Këshillin e Evropës, si kemi punët, Adnan? Që mja nisë, mas pari, shteti Kosovës edhe shteti Svedis edhe para mi e kam pas mardhënje edhe kam pas mardhënje të mira. Shteti Svedes gjithë e kam pështet Kosovën, thuja, ku ka mujtë. Kështë që për mu konë shumë letë, kërëm zgjedhë si deputet 2010, veç me vazhdu me punu sa ma shumë për Kosovën, kështë që nuk më pas në e fa problemi prej shtetit. S'ta kanë marrë për keqë atje në Suedi? Kur, adin këtë me kalë zudajtë. S'ta kanë bëhatë pyqen pse, a ke atë dhe rezervë, apo jo? Kur, sepse unë e gjithë fulli, unë jam, adin me këshurë, unë jam i zgjedhëm prej një regionit vogël për shumë në Suedi. Jam i zgjedhëm si socialdemokrat, jam i zgjedhëm si suedez i qati rajoni. Po, si qësh jam i Mitrovice, si qësh jam i komunës të jam Dvarbergët, unë e kam një bagasht aty në dyja komuna. Si bagashtën e Suedi, si bagashtën e Kosovës, nuk mundet karkush më ma hiqë. Kështë që kër folje në atë sens, kër dikosh su më ka qitë problem, por që përnoj për Kosovë, sepse kër përnoj për Kosovë, përnoj edhe për të mirat e Suedis, edhe ato që e dënë Suedia, e duhe dhone, kështë që nuk më pasë kër problem. Me Këshillin e Evropës si kemi punët, se mbeta pa i prezentuar mësafiret, po do t'i bëj pas pak, si kemi punët, që tani është pisk pak si ja bëjmë ne në jargonë.